Shqipëria është kthyer në një magnet për turistët nga e gjithë bota për shkak të klimës, bukurive të natyrës, çmimeve kulinarisë dhe mikpritjes. Shifrat e Instat tregojnë një rritje edhe më të fortë të numrit të vizitorëve këtë vit, në krahasim me vitin e kaluar që në vetvete ishte rekord, duke të i kaluar shifrën prej 10 milion. Ndërsa deri në fund të vitit, pritshmëria është që 14 milion turistë të vizitojnë vendin tonë. Por të dhënat e Instat tregojnë edhe një element tjetër. Shqipëria nuk po vizitohet vetëm për potencialin natyror që ka, por edhe për potencialin e investimit që paraqet. Në muajin mars të këtij viti, 24.770 individ e kanë vizituar Shqipërinë për investime, biznes dhe qëllime profesionale. Ndërkohë, numri i personave që e kanë vizituar Shqipërinë për këto qëllime në tremujorin janar mars 2024 është 45.989, me një rritje me 64% në krahasim të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Një interes të lartë për të huajt duket se kanë investimet në pasuri të paluajtshme, kryesisht në njësi banimi dhe biznesi në zonat bregdetare, ku sipas agjencive imobiliare, interesi lart është vënëre nga vendet nordike. Nga ana tjetër, bizneset e huaja që zhvillojnë aktivitetin e tyre në Shqipëri kanë njohur një rritje gjatë muajve të parë të këtij viti. Referuar të dhënave të Open Data Albania, për periudhën janar-mars janë regjistruar 366 biznese të huaja. Ndërkohë, gjatë vitit 2023, kjo shifër arriti në 1419.